Po, jemi përgatitur mjaft mirë për këtë ndeshje, sepse kemi patur një pauzë dhe kemi patur kohë shumë për të përgatitur dhe normalisht na kanë mbetur edhe dy ndeshje ku duhet të marrim maksimumin e pikëve sepse të rrim në ambicjet tona të klubit dhe di marrim ndeshjet një nga një. Besojmë në fitore me Tikveshin, në rezultat pozitiv dhe pse jo edhe kemi festën e ballistëve dhe ta zbukurojmë atë festë me fitore dhe të festojmë së bashku të gjithë. Përmendë 30 vjetorin e ballistëve, është duke përgatitur një spektakël. E ndjeni edhe ju futbollistët që thjesht ballistët janë në eufori të madhe dhe po festojnë? Po pa tjetër, sepse është një fest shumë e madhe dhe janë lojtari 12 i një çdo ndeshje edhe në vështirësi edhe në gëzime janë me ne dhe do mundohemi të japim maksimum të zbukurojmë këtë fest. Ju jep kjo një motiv shtesë që një fitore eventuale sigurisht do të jetë dhuratë për ballistët? Dhurat për balistët më shumë do jetë titulli kampion në fund, por normalisht në çdo ndeshje japim maksimum për të marrë 3 pikë dhe besoj se do i arrijmë qëllimin dhe të festojmë si thash së bashku këtë festë.